Lëmjen e djeshme në Pallatin e Sportit Ramazan Njala u luaj takimi midis Teutës dhe Partizanit në kuadër të javës së 14 të Superligës së basketbollit për meshkuj. Kjo përballje rezultoi një betejë vërtet. Gjithçka u vendos nga një kosh prej 3 pikësh, 7 sekonda nga Sirena, që i dha edhe fitoren djemve të detit. Pesë lojtarë të kampionëve në fuqi prekën kuot dy shifrore pikësh. Kjo sfidë përfundoi me rezultatin 68 kundër 65 pikëve të shënuara nga miqtë. Djemtë e detit triumfuan ndaj Partizanit, duke regjistruar kështu fitoren e radhës.